Lozën. Halilin e vranë dostat e tij, ata që i ka punu me ta. E vranë për t'ja mshel gujën për të mramen herë. Unë edhe Baci Xhafer jemi një në vit. Bile ai më thot gjynah që nuk i jemi. Qa çfarë që më dënë? Njeva që po vike një delegat prej komunitetit, erdha me të bo zoë dhe tyre me shku bashkë. Po mirë që pas ka qëllu edhe Sadria këtu. Po mjeshtër, edhe neve na kanë çu fjalë, edhe na kem nisë për qatje. E di sa e nevojli për pare. E di edhe muj me marrë me men sa fiton ti me sharrë me çekic. Ama në koftë se don, ko me ta gjetë një punë të mirë që besa edhe fitimi është i mirë. Kemi informacione që këto onë do t'i vizitoj një delegat. Çfarë delegati? Po s'na ka? Jo, jo, i ashtuquajturi delegat i Komitetit Kombëtar për Mbrojtjen e Kosovës. Vidi, vidi. Në të vej diçka. Po? Veç, po është Faikun që keme më kallzu drejt. Pasha Faikun, po çka di ndodha? Qa u bo mal? A është baba jem që atë verë ose është? Ngo këtu. Masi nuk e dashte paret, du me ta dhon tokën për borxh. Dje jem kon te livadhet, i kum ul ujt, edhe ta kum da pjesën tone. Ane, ane, Hamit. E, moj bi, kur i kom pasur në 18, jam kone martume. Çka po i bjen kjo i dada Hyl? Kur gjo moj vish po bojmë, e do najna fake hajrit, e veni mirë, pse ju? Po bojmë me tik, se nuk e gjonë ma. Ai delegati sot vjen qetën e Ramizit. Sigurisht mi u dhonë përkrahje dhe motivim. Po të djolë, a u bo gati sa të hajs? Po, gati. E, faleminderit, paret nuk i kam, po pe marrë harqin veresi, e ti bi masanej. S'du që e dhe shko, unë po marrë vesh që edhe po vizaton ti. Po, di ka pak me vizatu. Edhe ratë këtë. Veç me vizatue edhe diçka tjetër. Nuk po e di çka diçka tjetër. Nëse pagun edhe ty më me vizatu. Për ty. Në në Niko e Xhaferi. Poslanik Xhaferi. Për ritmera për ki. Valla oj bre e kum pa një syret që kish vizatu aj djali që rri me mjeshtrin. Besimi. Bëj shebe vet baci bejk është. Mjeshtër i zorit është ai. Bile hiç së të ma mush menën. Bogami edhe u po pajtoj me ty. Ai ma shumë po kall llafe se pun. Pse, a tha diçka për mua? Jo veç për ty Hamiti, po ai po flet për celo katun. Udha jem për marrë këtu është shumë pak me krahasu me ato që e keni bo dhe po e bani ju për ditë. Keni të fala prej Komitetit Kombëtar për Mbrojtjen e Kosovës, ju lum pushka. Besa hallall trimnia e Ramizit për vrasjen e Çetnikut Zhivko. Informacioni që janë ka i sakt. Krejt po i shoh. Po m'doket edhe Zoti është me neve, se po afrohet një mjegull e madhe e ne afrohemi ma let edhe i godasim. Çka bone ti sot? Kurgjo, ama po mërzitna për Molën. Pse, çka ka Moli? Nuk e di as unë baba Xhafer. Pesu pas plagos nuk është mirë diçka. Mirë jam mirë. Nuk e kam pi plagës të lumit, po pi diçka tjetër. Po shko, merre një xhanar e dela në kanë ledina, po i rrethojmë, e unë po vi knej. Si urdhër, komandir. E, më të ju kom prit me ju pas para pushkës teme mërë bitë e shkinës. O, gjuni, djem, gjuni. Vesh më sëni fishek poshtë, vesh mish.